shikues të nderuar. Asalamu alaikum wa rahmatullah. Ëh jemi rikthyer e jo për pauzën, po po fillojmë në realitet emisionin të pyesin ty, emisioni cili i cili ju vjen çdo javë, në të cilin mundohemi me të trajtu disa prej pyetjeve tuaja, të cilat na i dërgoni në web faqen tashmë të njohur për ata që ndjekin emisionin, për ndryshe për ata që për herë të parë dëgjojnë ose e shohin faqja është në Facebook të pyesin ty, aty mund të pëlqeni faqen dhe të dërgoni pyetjet të cilat, si mbas radhës dhe të i trajtojmë këtu në emision. Në emision nuk kemi ndonjë temë të veçantë, por thjesht tema emisionit janë pyetjet e juaja, të cilat janë prej më të ndryshmeve, dhe pa humbur kohë fillojmë me pyetjen e parë për këtë edicion e që dikush bën pyetje edhe thot kam një shitore online. Do të thonë një një web faqe në të cilën ë shes produkte por të cilat nuk i kam në pronësi, nuk i kam në depo. Por e, pasi që klienti e bën porosin, njëjtën kohë unë e bëj porosin dhe produkti vjen dhe e, e, i arrin e, klientit. A është lejuar një gjë e tillë dhe nëse jo si është mënyra e, më e drejtë për ta kryer këtë aktivitet? E, po, shqitbleri online tashmë është bërë një prej aktivitete më të mëdhaja bëtërore, kompanitë më të mëdha bëtërore, më të pasura, jenë të kësaj kategorie e që e, formati i shitjes është në, në disa verzione, në disa mënyra, e, njëra për tyre që është e njohër të kjo kategori që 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 dropshipping, e që kryesisht ka të bëj me shitje e madrave të huaj, jo të atyre që njëri veti prëdha ose i ka në prënsi. Në këtë rast që ka bëjnë, e, e kryon një, një vëbfache, dhe i shfaqë Të produktet të cilat nuk i kanë bronsi, produktet e një kompanie ose më shumë se një kompanie kështu me radhë. Dhe klienti e përzgjidh produktin e caktuar dhe komunikon me shitsin, mundet edhe me negociu, nëse është hapësira për negociata të çmimit. I jep dhënat adresën dhe në fund i arrin produkti konsumatorit. Tash në këtë rast ka disa verzione. Fillimisht, ndoshta arsyeja që ka bë pyetjen shikuesi është duke ditë që pejgamberi sallallahu alajhi ka thënë la te bi ma laysa indak. Mos e shet një gjë të cilën nuk e ke në pronësi, e cila nuk është e jotja. Nuk ki drejt, po e zëjmë edhe dy qanë nëse ki, edhe ose ki diçka që njihesh për shqitje e kështë më radhë, edhe dikush e lyp një produkt me tabli. Dhe ai produkt nuk është në pronën tonë. Ti nuk i drejt me shit. Nuk nëse nuk e ke pronë, Por ky ky version ose kjo shitje për gjërat që nuk i në pronësi ka disa mënyra që në aspektin fetar bëhet e lejuar. Arsyeja fillimisht pse është e ndaluar është se nëse ti e shet një gjë që nuk e ke, dhe e marr vesh, dhe ke bë marr veshën me klientin. Dhe në fund nuk ki mundësi me dorzu, si ki mundësi me shi diska që nuk është e jotja, kur vjen puna ti me e marat produkt, a i pronari par nuk ta jep, nuk ta shet. Gjërsa ti ke hyn kontrat me dikan që duesh me ja ofru produktin. Atëherë mundet me ndodh konflikti e gjëra e problemet të ndryshme. Për këtë arsye, për me i kësaj e, situate konfliktoze, feja islame ka vendosë regula strikte se si me uboshit blirja. Në këtë rast, ka disa forma. Njëri mundet me shi diçka që nuk është e vetja, por me leje në pronarit. Pra mundet me u bë agent shitës. E hap një vep faqe, ose edhe një dyqan, dhe produkte që jenë, që ekspozohen në website, apo edhe në, në, në lokal, nuk janë të ti, por është përfatësues, është agent. Dhe prat, për atë, për gjithë shqitje, e merë komisionin e caktuar. Ose mundet ajme e alën shmimin fix, dhe për gjithë shqitje e merë komisionin e caktuar, ose mundet me e lanë shqitjen me qëmim të lirë dhe pjesë e fitimit mundet me të qenë komisioni, ose në varsisht si mirë në veshë. Në këtë rast, nuk ka problem. Sëpsaj nuk po pretendën që është e vetja, e shetë një gjithë që është e huja, ka leje, ka autorizim, dhe ai i cili e kryen veprën si i autorizuar fetarisht llogaritet si me qen vet e autorizuese. Në këtë rast nuk ka problem. Pra nëse në produktet të cilat i ekspozon, ka leje pri pronarit dhe në emër ti i shet me komisionin për qindjen të cilën mirën vesh. Forma tjetër që është lejuar, është nëse edhe pse produktet nuk janë prezente, por ato uh, reklama, ato uh, produkte janë të ekspozuara si loj, si model, jo që produkti konkret me numërin përkatës katës që ka, a i është duke u shqitur. Por është një parfem, është një orendi, është një diqka që vetëm si mostër, si model, si shembol, i tilë, uh, është i ekspozumë në në webfaqe, nërsa porosia bëhet atje në depo ku merën produktet varsesh për porosis. Pra nuk është duke u shitur produkti konkret i cili është në për shembull, e merr një telefon, e fotografon dhe e poston në website. Pra nuk është ushit ai telefon konkret, sepse ajo nuk lejohet me ushit nëse nuk është pron. Por nëse ë ekspozohet një telefon iPhone, Samsung, çfarëdo që të jetë me këto specifika, të cilën nuk e ke, lejohet nëse pagesa bëhet në rastin e porosisë. Pra kur ka mundësi, ë sikur që janë websajtet e, në web e njohura botërore, ku ti e bën porosin dhe në rajtet porosia bëhet duke u bërë pagesa. Përë Normalisht me kartel bankare, e bën porosin, bëhet pagesa, edhe pse produkti nuk është pronari, fetarish lejot, sepse në islam duhet që njëra prej dy palve me dorëzu di shka. Ose aj që e ka mallin, ja je blersit, dhe blersi e vonon pagesën, kjo është e lijume, ose blersi e bën pagesën në avans, e në këtë ras ka të drejt me e vonu mallin dhe produktin. Por nëse as blersi nuk je pagesë, dhe as shitësi nuk e ka mallin, por bëjnë marveshje, lidhin kontratë, në nëshkujnë kontrata, për të bët të dy, dy dorëzimet në të ardhmen, kjo është ndalu me fetaresht. Por nëse bëhet njëra palë në avanzë dhe tjetra me vones, fetaresht nuk ka gjithë keqe. Dhe kjo që të bejo së selen. Sepse caktot afati, caktot produkti, edhe nësaj nuk e ka atë produkt, është i detyruar në afatin e caktuar, me gjithë kudët që tjetë në tregjet, ku a i furnizohet, dhe më ia sjell mallin blerësit. ë forma e, e tretë që zakonisht ndodhë që në mësë vendin tonë, ku nuk është shumë avancu me kjo pagesa online, që ka ndodhë në faqet e ndryshme të internetit, e, klienti e shef produktin dhe bën përësin të shqitësi, negociojnë përshmimin ose mund tjetë fix, jaja pa adresen dhe kur vjen produkti me post në shtëpinë e klientit, apo zyrën a kudo që ka dhonë adresën, atëheraj e merë maldin, e merë produktin dhe në të njëtën kohë e bën pagesën. Kjo është forma me për hapër të këne, dhe fetarisht e, duhet këtu me bën një së qani. Na thamë që nëse këta kam bën negociata fillimisht, e kam përcaktu qmimin dhe adresën dhe postën, por as blerës e nuk ka bërë pagis, dhe as klienti nuk e ka dërzu mallin, kjo loj marveshje, nëse është marveshje e detyruar, në kuptimin që e, i kanë hymë në borgjë një një tjetërit, dhe nëse njëri nuk e siel, e, nuk e dërzon atë që i takon qovë pagisen apo produktin, tjetri mundet me ndjek me gjykat, me përmbaruse, me gjerat, me dokumenta, kjo loj marveshe është e ndalu me fetare, sepse po bëhet shqitblerje, kontratë shqitblerje, pa qenë as mali e as pagesa. Kjo është e ndalu me. Por nësë është negociata e tyre, negociat mirë kuptimi, negociat porosije, por jo me atë detyrimin që nëse nuk bëhet pagesa apo nëse nuk vjen malli pa ditët pala tjetër në gjykat, atëherë kjo nuk është bosh i reale, po është bo një loj porosije, një loj marveshje mirë kuptimi. Kur bëhet transakcioni i vërtet, atëherë kur vjen malli me post të klienti, klienti e bën pagesën, në këtë ras postjeri është i autorizuar i shqitsit, a i pranon paret, dhe dërzon mallin dhe aty bët shidiblerja reale, që në këtë rast, nëse klienti nuk don me e pranu mallin, nuk e ka obligim me e marë, për arsye se thamë, fetarisht është ndalume me bë shidiblerje e me bë pranim dërzim të më vënqëm. Por nëse ajo shidiblerje, ajo negociat, është fleksibile, tolerante që klienti mundet mës e pranu mallin, apo në rajtet mund mës me e bo pagesen, në këtë rast nuk ka obligim. Nëse nuk konsiderohet kjo obligim i dëtyrueshëm, atëherë lejohet me bo marveshe para prake. Nëse shqitësi, në momentin që e më bën marveshen në Facebook apo në website-in dhe logarit borgjli atë klient, kjo është ndajnume fetarisht. Por nëse e logaritë si një loj porositësi dhe kur ti vjen malli, atëherë e bën pagesën, nëse dën me bë, se mundet mos me bë, e shef e shikon malli, nuk i pëlqen, thot nuk nuk jam interesu me bli. Pse sa i hala nuk i ka bli, e ka bli, e ka bë porosi. E që tash, në këtë rast, ka mundësi me me ngarku ndoshta, me qargjit që thojnë në gjuhën e tregut të, të rëndomë, me një pages për shkak të damit që ta ka shkaktu ty për porosin, për posën e kështë të meral. Ato mund është me shti me pagu, por jo malin tërsisht. Sepse në një personin cili ka porosit diqka dhe ka përëmtu që i ka me ebli dhe ti ke hy në obligimi për atë gjë, ato shpenzime e rale, pa fitim du ka të kitë drejt me ngarku. Por jo qmimin e malit e ashtë më pak fitimin për të, pse se fetarisht nuk ke pas drejt mi ashit një gjëtë që nuk e ke pas pro. Por pasi që e ke pronsu, ke drejt mi ashit dhe ajta bën pagesen në rastin e, e arritje së malet. Pra, në kjo rasti i trejt është pak mëj kompliku, nëse bëhet kjo komunikim me tolerancë, është e lejume. Nëse bëhet në mënyrë strikte të prerë dhe pandryshim dhe patë drejt e refuzimi, kjo fetarisht është e ndalume. Pra, shitblerja online me përmbyll temën është të lejuar, sidomos kur bëhet pagesa në avans, bëhet pagesa me kartel bankare, bëhet pagesa online, në këtë ras ka problem, po pashtu kur shqitë si është agent i dikujt, edhe përse se, se është pronari mallit, e në këtë ras nuk ka problem, dërsa nëse nuk jemë këto dy raste, pagesa bëhet me vonesë dhe nuk është agent, Në këtë rast, marvesha që bëhet në komunikimin e blerjes dhe porosis duhet me të qenë me tolerancë dhe me mundësi të refuzimit. Nëse nuk bëhet me këtë loj tolerance, është ndaluar dhe hynë në kategorin e shqidi blerjes, gjërave që nuk i kemi në pronsi, për shakë se edhe është duke u bërë pagesa me vërnes e kjo është ndaluar për madhërat që nuk janë në pronsi. Pytja radhës është, Hoqë thot, kam dëgju, e di që e, është prej edukatës islame, kur të pim uj, me pi gotën me trinder prerje. Po thot, hoqë nëse nuk e shuaj etjen, A, a kam gabim nëse do më thonë pje dhe një gotë ose, ose po e zojmë është pin me shishe dhe duhet ma shumë se një ndërpërërje 3 apo 4 apo 5 e kështë më rrallë. E po është e vërtet që prej e, etikës islame e cila si fe hynore na u dhëzën në edukatën e gjdo gjëje në jetën dhe aktivitetet tonan për ditëshmëri e prej ty në është edhe edukata e ngrënjës dhe pirjes, e që është më shumë se kyrë regullë, ka edhe gjana tjera që duhet me pas parasysh gjatë ushqimit në përgjithësi i dërguari Allah sallallahu aleyhi wa sallam si që kanë transmituar sahabet kënë i të nefesofi shërabi thelethen, kur ka pi ujë një gotë apo në ato enët cilat i kanë përdur të asaj kohë e ka shuar etjen e tij duke bër trindër prerje, tri frymarrje. Dhe ka thënë pas kësaj he arwa wa abra wa amra. Kjo mënyrë të pirit është më ngopse, më më shuajtse e etjes dhe është më e shëndetshme dhe më rrjedhshme në në, në organizmin e trupit. Normalisht tash edhe Me, me, avancimin e mjekësisë dhe zhvillimet e teknologjisë, është e njohur që të pirit me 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 qetësi, me ngadalësi është më e dobishme, më e shëndetshme se sa sidomos kur njeriu është i lodhur ose i ngarkuar me frymarrje dhe pinë sasi të madhe të ujit pa ndërprerje, kjo është më e dëmshme për organizmin. Pra ndaj, feja jo në kam su si edukat, edhe për shëndetin ton, po edhe si edukat njërzore, humane, me dalu për e dhe gjalesa tjera, kafshët, kur dojnë me, me si që shohim, kur pinë uj, dhe më thonë, minutat të gjatë, ndështëta, nuk largohen, dhe i të ngopen. Dërsa njerë ju, do jetë mëj qetë, të mos i marë gjerat me vrullë, dhe ta shuaj etjen në mënyrë më të mirë. Edhe kjo është e, e provuar, e dokumentuar, që e, kur njeri u pin uj me qëtësi, me ndërprerje, e shuan etjen më letë dhe me sasi më të vogël të ujet. E, ta shësi si përgjigje për pytjen. Filimesht, kjo si regull është regull i edukatës, regull i preferuar i të mënyrës qysh me pi uj. Nuk është regullë strik, nuk do me thonë aji cili pinë me një me një, një frym ex që thojnë të në zhargonin ditor. Nuk është që është endaluar mënyrë të rrept, sepse edhe urdhri nuk është urdhër i prerë, por është gje preferuar, mënyrë edukative dhe me dobishme për, për njerë ju. Dhe nëse njerë ju e thënë këtë regullë, Ta është dikush mundet me thanë me pi me tri ndërpremje dhe këtë logarit me tri gota. Një gotë një ndërpremje. Pastaj nuk i shuat e tja. Gotën tjetër e dyta ndërpremje. Gota tjetër e tret e treta ndërpremje. Mundet edhe kështu, Pra prej, prej e të Nuk është qëllimi të kjo. Qëllimi është me pi uj më nga me qëtësi. Qofta jo një gotë një ndërpremje ose një gotë disa ndërprerje e që këtu tani është një rregull tjetër me rëndësi që thash ka disa rregulla e edukata e ushqimit që dhe frymëmarrja nëse e bëjmë ndërprerje dhe marrim frym, mos më çën në gotë jo më majt gotën në buzë dhe më marr frym, duke respektu hadithin ose sunetin sepse në këtë rast e kemi respektu një sunet të ndërprerjes dhe kemi thyrë një sunet tjetër që është frymarja jashtë gotës. Nëse pim uj dhe përdorim sunetin e, fru, e, fr, ndërprerjes, duhet me ndërprej, me ndzirë gotën jashtë buzve, me marë frym, thjeshtë, normal, jashtë gotës, jashtë enës, pastaj me vazhdu pirjen e dytë, pastaj me ndërprej, me marë frym jashtë enës, e pastaj me vazhdu tjetërën, nëse ka nëvoj edhe me ma shumë se një ndërprerje, si do mos ku njerëz janë të lodhur, ndoshta merr hyje me pi ujë, edhe kur i ndërprehet për shkak ë do të së shpesht, rrahorave të zemrës, a ti për aty merr frym në gotë, kjo po nuk është për etikës së e, mënyrës që është ne si musliman duhet të pim ujë. Dhe janë ndoshta gjona thjeshta, pse muslimanët merren me këto punë, Por kjo është etikë që na ka mësuar pejgamberi on Ali sallallahu alaihi wasallam, është do për, e dobishme për për shëndetin ton, edhe është e, nëse më thon kultur, siç e shohim, për ndëmorët i kanë ato kulturën e uljes tavolinë, rënditjes së pjatës dhe lugëve dhe pirunave kështu me radhë, mënyrës ngrënjes kështu me radhë, Edhe ata kanë etikën e vetë, shumë ndoshta disa gjëra i kanë përfituar për prej neve paraprakisht, prakisht, se kur muslimanët kanë pas kët etik, ë për ndërmor të asaj kohe se vikingët e tjerë mos tham i kanë hëngër edhe njerëzit se jo, se jo e, ndoshta kafshë të mënyrë të të egër. Por alhamdulillah, ë neve feja jona ka dhënë këtë kulturë, na ka, kultur, ka mësuar këtë edukat dhe edhe të tjerat që e kanë kulturën e tyre, kuptohet për deri sa nuk bjen desh pasaj me disa pjesë të etikës sonë, sigur që është në grënja me dorë të majtë. Kultura e pirunit dhe thikës e, dhe pirunit me qëndru në dorë dhe në majtë, kjo fetaresht është ndalume. Pavarësisht që mund të me qenë bëntan kultur e etiket e ndë një kategorie njerëzë apo popullet. Prandaj me përmbyll këtë pikë themi që pirja ujë me më shumë se një frymarrje nuk prish punë, pirja ujë me më pak se një frymarrje nuk prish punë, por letjeta e me etik, le të me qetësi dhe frymarrja kur do të që ndodh më shumë ose më pak të jetë jashtë enës së pijes. Kjo është etika një element i etikës së pirjes duke filluar gjithmonë me bismillah dhe duke përfunduar me elhamdulillah gjithsesi. E pyetja e është <coughs> kështo. E dim që kur të marrim abdes duhet ta themi bismillahin. Por e, duke pas parasysh që ne marrim abdes në toaletet tona, në wc tona, ë a është e lejuar që ta themi bismillahin apo si të veprojmë? Kam dëgjuar disa versione, disa thonë të themi para se të hyjmë e kështu me radhë cilë është qëndrimi më i sakt për këtë qështje. Êshtë e vërtet që thënja bismillah para se të marim abdes, është pies e marjes abdesit, e cila tek disa djetarë hënë në kategorinë e obligimeve, si që janë obligimet e larja gjymëtyre të saktuarat abdesit, vajgjep pra, si kur se të djetarët hambeli, dhe ata janë bajgjë strikt në këtë tem, Por të shumica djetarëve tjerë, thënja e bismillahit, gjatë para marës abdes, duke fillu me marë abdes, hynë në kategorin e, e ose gjërave të preferuara, sunneteve, kështë më rrallë. Pra nuk hynë kategorin të obligu shmëris, po hynë kategorin e, e gjërave të lafdruara dhe të preferuara, që janë si sunnet. Dhe diferenca në këtë është, kryesisht të një thënje për jam berit a.s. që transmitohet se ka thënë la u dhu e limen lemjëdh li lem kër ismë Allahi a.s. nuk ka abdes, a i cilin nuk, nuk e përmend emrin a Allah. E, dhe kjo hadith është tekstuali shumë i qarë që nëse se përmend emri a Allah, nuk ka abdes, nuk ka vlerë abdesi. Për të këdisa djetarë, kjo kë, Transmetimi i këtij hadithi nuk e arrin kategorin e, e saktësisë së plotë, dhe si e tjil nuk e merë dispozitin e obligu e shmëris. Një interpretim tjetër mundet me qenë që edhe nëse nuk është, edhe nëse është hadithi vërtetë, saktës është, do me thënja nuk është në zhvleftësimin e abdesit si tërsi, por në humbjen e vlerës, par nuk ka abdes të plot, nuk e ka shpërblimin abdesit të plot, nëse nuk e kemi thënë edhe bismillajnë. E që në këtë rast në nënkupton që nuk është obligim, por e mangëson një loj, një loj shpërblimit të ti. Cili do që të që tjetë interpretimi, shumit e tjetarë o konzidrojnë që e, nuk e ka atë e, shmërin, por si gjë e preferuar, në në tjetër është e papëlqyver, është e urrejtur, përmendi Allahot në ambjentet ku kryhen nevojat. Ta si të veprot më abdesin, Normalisht kjo temë kur është diskutu te dietarët e mëhershëm të cilët edhe kanë sqeguar që është e urrëtur përmendja e Allahut aty ku ku kryen nevojë dhe kanë dytësi. ë me avancimin e kohës ne shohim që toaletet tona, wc tona nuk e, e, janë të njëjta për nga përmbajtja, sigurisht se toaletet dhe WC-t e mëhershme kenefet ose qenefet, për shemë që, që do shtatë në disa vende, akoma përdorën. Ku e, më me thanë, nevoja dhe ndycira, mbetet aty. Por se tash me zhvillimin e qyteteve, fshatrave dhe kanalizimeve, ndycira largohet prej ati ambienti dhe ajo u rejtja pa pëlqyë e përmendis së Allah nga vendet, në vendet e ndyta, një farforme e, e nuk e ka dispozitën në këtë ko. Shtoja që ka mundësi, e, kur tash banjo tona kërësisht janë më të gjera, ku është vendi edhe për kryrët e nevojës, po edhe vendi për lari, edhe vendi ndo është edhe për e, makinën e lari, edhe është hapsir me e madhe, ku kryrët më shumë se një funksionë, nuk e ka dhe me thonë atë ndalesin së që është përmendur në, në libra të mëherëshëm ku kam pasë për qëllim vendin ku dhe me nevojat fiziologjike. E, ta është që është përmendur edhe, edhe pa pasërtia qarkullan edhe largohet, por edhe mundet me, me umbyll kapaku edhe ambienti është i pastër, kryesisht nuk ka ndyrësira në për, në për plaka e kështë më radhë në kësi situata, atër është më e toleruar që të thohet bismillah. Në veç anti, për ata që e marrin obligative thanje në bismillah. Bile, ata thonë që, kur themi që thanje e bismillah është obligative vajib, ndërsa e, mos përmendi Allah të është me kruh, në këtë rast vajib është mëj fort edhe duhet të tjepet për parësi, me kruhet dhe e, të urrejtërës. Edhe ata thonë që duhet me thonë. Disa thonë me thonë me zemër, me thonë në vetë vete, një loj mesi mes, mes të shqiptuarit me gojë dhe hapsirës e pa pëlqyër për ta përmenda Allahun. Disa thonë me thonë para se të hy, unë personalisht me ndoj që në e, banjë tona që kanë hapsirë më të madhe, dhe duke qenë pas tërtia në to, lejot me e thanë, lejot me e thanë, pra nuk them që është obligim, por nëse e themi nuk prishpun, nëse nuk e themi nga, si me thanë, ajo në djenja që mos me përmenda Allah në, në atë ambjent, prapë themi abdesi është në regull, por edhe nëse e themi në këto hapsirat të toaleteve që i kemi së të mas në, në për ku janë të pasërta, për dalim do shta kisha me thanë toaletet ku janë publike, ku fatke në kulturën tonë ne e respektojmë tonën, e respektojmë shpinë tonë, ajo që është e huja, fatkecisht, edhe në gjami, edhe, edhe, edhe në, në toaletet e gjamis, fatkecisht, do më thonë, shohim ato që ka nuk i pëlqen syret dhe, dhe nuk i takon muslimanit. Por, po them, në ambjentet pas tërta dhe hapsira më të gjera, lejohet me e thamë bismillahin edhe me shqiptu, por edhe nëse nuk e themi, abdesi është plotësisht në rregull. Ëh me këtë po për e përmbyllim pjesën e parë për të rikthyr pas pak pas një pauze me edhe disa pyetje që kanë bërt për pjesën e dytë të emisionit. Ëh rikthehemi së shpejti na pritni në pjesën e dytë. Shikues të nderuar, u rikthyem sërish në pjesën e dytë të emisionit për të vazhduar me pyetjet e mbetura, duke ju njoftuar vazhdimisht që to pyetje e i presim që të vinë nga ju, e, dhe na shkruani në Facebook në faqen të pyesin ty, aty mundeni me pëlqy faqen dhe mundeni që të shënoni pyetjet në inbox pra në, në rubrikën ku dërgohen mesazhet dhe na shënoni pyetjen tuaj e, aqë më qartë që e shënë një pyte, aqë më qartë dhe, dhe ne e kuptojmë, edhe me lejnë e Zotit në emisionin e radhës, ose më vërsesh prej e, sasisë pyetjeve, ne i marim dhe i trajtojmë e, ato pyetje të uaj a radhës. Pra ndaj, mësë hezitoni për qëka do që ju intereson në shënëni, normalisht kemi thonë, pyetjet që janë më konkrete, gjërat që kanë dispozita, jo pyetje që kanë të bëjnë me çështje sociale, probleme bashkëtorë, probleme familjare. Emisioni nuk është për se ato janë pyetje pak më ndihshme, kanë nevojë për një trajtim më të detajshëm, kanë nevojë besa më të dëgjuar të dy palët, sepse na shpesh harë kur e bëjmë një pyetje, synoj me e, me shfaqsu ose me tregu versionin ton por për të azin një problem duhet të idim gjitha rëthanat edhe edhe versionet e palës tjetër. Ndërsa pyetja radhës është <coughs> Hoxh pas çdo namazi fali nga dy rekate vullnetare, sidomos pas drekës, pas ikindis dhe pas akşamit. A është në rregull apo jo? Faleminderit, selam alejkum. Wa alejkum selam. E, falja namazit vullnetar është gjë dobishme, është gjë me vlerë, është një gjë që na inkurajon feja jonë sepse është ndobin dobinë tonë këtë dunja në asjel qëtësi, në shpirt dhe, dhe rahati, po edhe shpërblimit e shumë të ambotën tjetër. Ma dhe për këtë, Rasulullahi a.s. Namazët vullnetare, namazët na file, jashtë atyre 5 vakteve obligative që i kemi, e, në shumë raste në ka motivuar me shpërblime fikse ose me shpërblime përkatëse, konkrete. Në rastin konkret në namazëve ditore, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka treguar që ai i cili fal 12 rekate gjatë ditës, edhe natës kuptohet, do t'i ndërtohet një shtëpi në xhennet. Cilat janë ato 12 rekate? Kuptohet përveç namazeve farze. Namazet farze janë 5 kohë ditore, namazi sabah që i që i ka dy rekate farz, namazi drekës i ka 4 rekate farz, namazi këndis i ka njët katër rekate farz, namazi akshami tri rekate farz dhe namazi atis katër rekate farz. Këto farze shëqërohen me namazë vullnetare, me sunete, me nafile, dhe kryesisht në raport me namazët farze quhen sunete, Pra ato janë vullnetare në kuptimin që nuk janë obligative, por quhen sunete sepse kryhen në mënyrë të regullt. Zakonisht namaz vullnetar e, e quajmë atë namaz i cili bëhet e, jo në mënyrë të regullt, e, do të thanë her pas herën varsish prej imanit, e, disponimit e kështë të mëral. Dhe këto namaze 12 rekate janë, 2 rekate sunete, pra vullnetare, para farzit të sabahot, nërsa janë 6 rekate që lidhen me namazin e drejkës, janë 4 sunet e rekate sunet para farzit dhe dy rekate sunet pas farzit, pas janë 2 rekate pas farzit të akshamit, i këndin komplet e kaluan, dhe pas janë 2 rekate pas farzit të jacisë. Këto janë sunetet të regullta të forta, të cilat nëse kryhen në në përpikmëri dhe në vazdimsi rezultojnë me një shpërblem të madh në gjenet që është një shtëpi për çdo ditë që njeriu i fal këto 12 rekate. Në pyetjen e, e shikueses tregon që i fal 2 rekate pas drekës, tash në këtë rast nuk janë këto vullnetare por janë prej sunetit, pra është prej regullave të faljes së namazit, me i falja dhe dy rekate, si kur që kemi i falj 4 para drekës, i falim 2 pas drekës si sunet. Nëse me ndonë, përveç kësaj me i shtu edhe dy tjera, nuk ka problem. Ma dhe ka transmitime që pas drekës mundën me u falj edhe 4 rekate, të cilat këto dy tjera nuk hynë në ato 12 ditore, por janë pjesë në afileve të shtuara. Te ikindia, këtu është vrejtja, nuk lejohet me fal namaz vullnetar, nuk ka namaz sunet, nuk ka namaz na filje, sepse është kohë e ndaluar prej namazit e ikindis, deri pasit për ndondjeli, kur filan kohë e namazit akshamit. E gjithë kjo kohë është ndaluar me fal namaz vullnetar. Transmetohet se Rasulullah (ﷺ) i ka fal një herë dy rekate. Dhe kur është pyetur nga Umm Salamah (radhiyallahu anha), pse i falë falaja Rasulullah fal dy rekate kur ti na ke ndalun këtë kohë me u fal, përveç farzit, thot isha i angazhuar me një fis, një delegacion që kishte ardhur me franë islamin, dhe atë u, u vonova dhe nuk munda me i fal ato dy rekatet pas sunetit, pas farzit të drekës, dyre ka të sunet pas farzit të drekës, dhe i shtyva me i falë pas i këndis. Pas taj, ka qenë tradit e pegamberit a.s. Kure ka fillu një vej për të mirë, e ka vazhdu dhe nuk e ka lën. Në këtë rast, Rasulullah a.s. nuk ka falë zakonisht sunete pas i këndis, por i erdhë një situatë që me falë si kompenzim, si kaza, e sunetit të drekës dhe e fali pas i që e bo në këtë vepër, duke qenë tradita e ti që me vazhdu, atëherë të thuhë, të transmitohë në hadithë që këtë loj sunetit e ka vazhdu Resulullah a.s. edhe pas i gjendis, edhe didve tjera, e që djetarët e kanë komentu se kjo është veqëri e të dërguarit Allahot e cila nuk lejohët për neve. Pra ndaj, ne si besimtar, e kemi të ndalume me falë. Pra, Asa na mëson feja jon me u fal sa më shumë, me u lut sa më shumë, ka ka situata kur edhe na ndalon, nuk bën me u fal. E ki ndaluar, e ki gjuna me u fal. Çysh mund të më kan një adhurim me krym gjuna, po se kryen kohë të ndaluar. Sigur që është koha prej kindis deri në në aksham. Ë, ndërsa pas akshamit, po ashtu dy rekate janë sunnet, nëse shtohen prap ka dhe dy tjera dhe dy tjera dhe më shumë, e, nuk ka problem po ashtu edhe pas jacis që është edhe mas miri, që pas namazit jacis më u sa më shumë që mundet njeri ju, nga dy rekate, nga dy, dhe me i përfundu me vitër, kjo është gjëja me e mirë, në namazin e natës, në namazin na file, që, e afide, që sigurisht ka shpërblimet të shumëta. Prandaj këtu vërejtja mundet me qenë të namazi i kindis, nuk ka sigur që edhe pas namazit sabahot, për shemb dikush e fal sabahon herët, jo sigur të nën xhami që falet dikun gjysore para se me për, me lind dielli, edhe nuk mbet shumë kohë, por namazi sabahot hyn koca herët, mund të më thënë një orë gjys para lindjes diellit. Dhe dikon si mos verës, mund të më thënë shumë herët, ose nuk e zën gjumi, ose ka kohë, don më fal, nuk ka drejt. E fal farzën e sabahut, mundet me u ul, me bë dhikr, me lexu, me bë ndaj punë të mirë, por me u fal nuk ka të drejtë deri pasi të lind dielli dhe të kalon një shtizë, domethënë diku pas 15-20 minuta pas lindjes një diellit. E pastaj deri para se të mri dielli në zenit, deri atëherë kokë me u fal ka të drejtë kur është dielli në kupën e qiellës, nuk ka drejt me u fal. Ndoshta në emision tjetër mundem edhe më i sharrumat detajisht kohët kur janë të ndaluara por me ju përgjigjë konkretisht pas që ndisim, nuk ka sunet dhe nuk bën më u fal, ndërsa pas drekës, akşamit edhe yatis nuk ka problem me shtu edhe më tepër se sunetet e rëndomta. ë Deshta më pyet Hoxhën kur dëgjojm Kur'an në televizion sikur se në Pis TV, Allah e shpërbleft që na kënaqet me këto emisione. E dhe ajetet në të cilat e, duhet me bë sejde, a duhet që edhe kur i dëgjojm, edhe sidomos kur ndoshta nuk jemi duke përcjell me me vëmendje, a duhet të bëjm sejde e leximit sejde të tilave apo jo? Si qëndron puna? Po, është e vërtet që janë disa jete, 14 vende në Kur'an apo 15, në për pe pe qendrimin e dietarëve, 14 janë si më më të njohura, ku e, janë disa ajete në të cilat e, në të cilat sugjerohet ose përmendet sejdja. Në disa raste, në disa prej këtyre ajeteve është mënyrë urdhërore me bë sejdë. Sigurisht se në surën Al-Qalam E në surën Iqra. Në disa raste, në disa raste përmendet se bëjnë bëjn, bëjn sejgjde gjallesat dhe është madhërimi Allahot me ranë sejgjde. Në disa ajete përmendet se pegamberet Allahot kanë bërë sejgjde. Në këto situata, sidomos në mushafat e botuar, Uh, është edhe shenje e sejgjdes, është vijen që është mbi fjallin e sejgjdes, ku i jep shenjë lexuesit i cilin nuk e kupton dashka Kur'anin, sikur që janë shumica se njerëzve që janë jo arab, e që shumë dashka edhe për arabëve nuk e din kët kët këto ajete, por janë të vendosur ashenjat që e referohen për me bosejdë. Kryeri e kësoj sejgjde të disa djetarë ka dispozitën e obligushmëri, si kurse të djetarë të mëdhejbit hanefi. Por, nuk e në ti e, kur ledzojmë vetë, adhe kur jemi duke dëgjuar dikant që është duke ledzuar në pranitën ton, dhe aje e bën sejgjën edhe ne bëjmë sejgjën me ta, me imam. E, por, shumica, ose muj me thonë djetarët bashkore, se kjo tem tash ka të bëjmë me situatë bashkore, për para nuk ka pasë radio, televizion, internet, youtube e tjera, ë si që ndron puna kur i e dëgjojm leximin e incizuar më parë. Pra mundet me qenë tash direkt emisioni ë apo ndonjë lexim apo prej mikrofonave. Kjo e ka dispozitën sikur me dëgjuar në prani, sepse është i drejtë për drejt. Por kur është i incizuar, kanë thënë dietarët që nuk e merr dispozitën, edhe tek ata që thonë se është vaxhip sikur dietarët më dhënë Hanefi, edhe të këtak djetar nuk e merë dispozitën e obligo shmëris kur e, ledzimi është i incizuar, qoftë me video, qoftë vetëm zëri. Por arsyë sa i ledzim nuk është i drejtë për drejt, nuk është i synuar që ta dëgjon personi konkret, por a e ka ledzuar në një situatë dhe a nëse ka bërë sejgjë dhe në mirë, nëse jo, të tjiret nuk e kanë obligim. Madje, E, për këtë temë kanë folë djetarë të me dhehebit Hanefi në, në libën në al-Hindije. Jo konkretisht për inqizimin, se këtë libër është imaqëm, por e kanë pru një shemblë që mundet me u, me u marë si, si euh, analogji, si krasi. Dhe kanë thonë, nëse njëri për e është në një fush apo malë, dhe e dëgjën një zë i cili përsëritet në ajet Kuranit me jehonë. Pra nuk është duke dëgjuar lexuesin, por jehonën në e zërit të tij, i cili domethën dëgjohet në hapësir, kanë thënë ta dietar, kjo nuk e obligon rënjen në sejdë. Por nëse dëgjohet për cilët në përmjet televizorit ose mjetëve të ndryshme, nuk e ka obligu shmërin. Por nëse donë me bësejgjde, nuk ka, nuk ka gjithë keqe por nuk është obligative. Pra, të them të drejtën, nuk është obligative edhe edhe ku njëri vetë lexon, sepse kanë dietarë të mendime të ndryshme, argumentet që ë e, e obligojnë sejdën nuk janë të fuqishme sepse Resulullah e Lejtë Saratu Veselam ka bërë sejdën edhe kur ka qenë në namaz, edhe jashtë namazit, e, dhe e, po ka raste, ka raste, si që transmitojnë sahabet, që për janë bërë arisatë vësëram, e ledzaj ajetin e sejqdes, po më në e ledzaj komplet surën e të si në gjindet sejqdeja, dhe nuk bëri vetë sejqde, nuk ju rëdhroj të tjiret, po ashtë omeri radiallan hun një herë, duke qenë një hytbe, ka ledzuar surën nahal, dhe të ajeti sejqdes ka zbrit prej mihrabi, prej mimberit, dhe ka bërë sejqden me gjemat. Në një avë tjetër e ka ledzuar pashtu një ajet e sejqdes, dhe nuk e ka bër sejdën dhe ju ka tregu sahabëve që kanë qenë pranë e shëmbëdhë ta bëjnë vetë të tjerëve që e, ka tregu se kjo nuk është obligative por ai që don mundet me bosejdën në të ka mirësi dhe begati por nëse nuk e bën e, sejdën atëherë nuk ka nevojë nuk ka nevojë por nëse njeriu e, e kryen e lexon vetë apo e dëgjon në mënyrë të drejtë për drejtë, mirë është të bëj dhe rregullat e saj tek shumica dietarëve janë sikur se të namazit, kuptimin e pastërtisë, kthimit ka kibla, por jo në mënyrë strikte. Pra mundet me të qenë njeriu edhe pa abdes, e lexon një ajet apo e dëgjon, apo po e zëm çellon me një mezhdis dhe imam i lexon sejdën dhe e bën sejdën dhe xhamati bën sejdën. Edhe ky pse ska abdes ka të drejtë, sepse edhe pejgamberi sallallahu alajhi në një mëxhlis, e lexoi sejdën dhe ran sahabët në me të, por nuk i pyeti dhe nuk i informoi dhe nuk i urdhëroi që ai që nuk ka abdes, le të merr abdesin të bëj sejdën. Kur di se në një mesdhes një, me një grup njerëzish, njerëzit nuk një mund të më qenë me abdes, mund të më qenë pa abdes. Pra nuk ja ka obliguar një gjë të tillë dhe për këtë arsye mendimi më i saktë është që nuk ka nevojë me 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 pas abdesin, por më mirë është me pas abdes po nuk ka nevoj me ungrit në kam, po prej, prej gjendjes që është, nëse është ullur, me një bën, e bën sejgjën, duke thënë Allahu Ekber në rënje, por nuk ka nevoj me thënë Allahu Ekber në ngritje, asë nuk ka nevoj me dhënë selam. Tek disa djetarë bëhen këto gjera, preferohen, por nuk ka në një argument të prerë. Pra ndaj ja është një sejgjë madhërimi, në të cilin po ashtu thuhet ajo që thuhet në namaz subhana rabbiyal aala për ata që nuk e dinë do të thon lutja që pejgamberi alayhis salatu wassalam i ka thënë sajda wajhi alladhi khalaqahu wa sawwara wa shaqqa sam'ahu wa basarahu fatabaraka allah ahsanu al khaliqin e lutje të ngjashme e mund të thjesht me thon lutjen e rëndomt po edhe me zgjat sajdën më shumë dhe me bë lutje nuk prish nuk prish gjë Prandaj kjo sejdë e, e leximit është më fleksibile. E, ata që e lexojnë e bëjnë sejdën, ata që e dëgjojnë direkt e bëjnë sejdën, por nëse dëgjohet nga mjetet, instrumentet, videot, do dëgjimet të incizuara, nuk ka nevojë me me bëse sejdë pyetja radhës thot kam filluar me fal namazin por e, më hyri një dyshim se a kam abdes apo jo a duhet ta vazhdoj namazin apo ta ndërpres dhe të marr abdes sërish kjo gjë i ndodh njerëzve dikujt më shpesh dikujt më rrallë që njeriu ka marr abdes dhe ndoshta ka marr abdes në fillim të kohës namazit dhe ka shtyr namazin për më vonë ose ka marr abdes fillim të ditës dhe ka fal një vakte, dy e tri e kështu me radhë. Dhe në një situatë nuk i kujtohet nëse ka abdesin apo jo. Ë, në këtë rast një gjë që është e sigurt është se ka marr abdes. I kujtohet që, domethënë kur është zgjon mëngjes, ndoshta para para se me vesh rrobat e daljes nga shtëpia, e ka marr abdesin sikur që e ka zakon. Për çadiktës nuk i kujtohet nëse ka prishë ajo. Në këtë rast dietorët e kanë dhënë një rregull që shumë i dobishëm dhe duhet me kujtuat gjithmonë. Ëh se dyshimi nuk e mund bindje, nuk mund të rënu atë që ti je i sigurt dhe i bindur. Në këtë rast ti je i sigurt dhe i bindur që ke marrë, kujtohet që në momentin e caktuar ke marrë abdes. E ke fshi abdesin e ke vesh rrobat ke dal për punës ose ke shkuar në abdes hanë ke marr abdes të kujtohet domethën saktësisht marrja e abdesit gjatë nuk kujtohet prishja e abdesit ki dyshem, a hyra në veci apo jo hyra po a, a e prish abdesin apo nuk e prisha. ë situata e caktuar gjatë ditës të kujtohen por nuk të kujtohet nëse e ke prish apo jo kjo është pra dyshim ndërsa e sigurt është që ke marr një herë dhe ky lloj dyshimi nuk e mund bindjen. Dhe kanë thënë dietarët, përderisa bindja ekziston, dyshimi bëhet i pavlefshëm dhe llogaritet që personi ka abdes. Pra, ke fillu namazin, e fillon hamendja e ke prish, nuk i ke prish, ka ke bë, sa ka ndodh, s'ka lidhje. E dinë që ke marr, s'kujtohet që ke prish, vazhdo namazin. Edhe pse disa dietarë kanë mendimin e kundërt disa maliki dhe thonë se e, adhurimi nuk ndërtohet me dyshime. Së mund është me fillu namazin edhe të qeni dyshimt. Por, këtë që ndrem bjendesh me këtë parim islam. Dhe thonë, parim islam është që dyshimi nuk e mund bindjen. Nasë në njërë dhe nuk e rënon, nasë nuk e rëzan. Dhe bindja është valide, dyshimi bjenë dhe bindja është domethën ajo ana e sigurt që ke marr abdes, dhe dyshimi është i pavlefshëm dhe nuk ka nevojë me ndërprej namazin. Nuk ka nevojë edhe nëse jemi jashtë namazit, po i duke ndajt, edhe don me fillu namazin. Por hamendesh, a të marrab a e kam prish abdesin apo jo? A me fillu namazin apo jo? A ke drejt me marr abdes? Ke drejt me marr abdes? Sepse do tu edit plot se që ke abdes, ke të drejt me me përsërit abdesin edhe pa e prish fare nurun në ala nur, do të thonë drit mbi drit. Abdesi është do të thonë adhurim që ke të drejtë me përsërit. Por si dispozit, si rregull nuk e ke obligim përderesa të kujtohet që ke marr abdes. Hamendja, dyshimi, pasiguria e prishjes ajo nuk e zhvleftëson abdesin. Por edhe kundërta. Një njeriu i kujtohet që po e zojm e ka prish abdesin. Do më është i sigur se ka dalë për i toaletit edhe nuk ka marrë abdes. E, I kujtohet se ka hinë toalet dhe ka prish abdesin. Por, pas një kohë, nuk i kujtohet, po e zoj ka pas zakon që se herë prish abdesin me marrë abdesin e ri. Por tash, i kujtohet që e ka prish abdesin Fillon kohë e namazit nuk i kujtohet a mora abdes a jo. I shef qërapet, i shef trupin nuk është po e zojmë nuk ka shenja të abdesit, por mund të kënë qëtë një kodë që mundet edhe me uter. Edhe habit, hamendet, a mor abdes, a nuk mor abdes, a mor abdes, a nuk mor abdes. E, Cile është e sigurta e ti në këtë rast? E sigurta është e ka prish. Hamendja është se a ka mora jo, a ban më u falë këj më këtë rast? Jo, nuk ban. Sepse hamendësimi ti që ka abdes, është e pavlefshëm për balë sigurisë ti që e ka prish. Pra, ajo gjë që është e sigurt, është e vlefshme, ajo që është e dyshimt, është e pa vlefshme, dhe nëse një riu e ka pas e din që ka marrë abdesin, nuk i kujto që e ka prish abdesin, e fal namazin. E din sigurt që e ka prish abdesin, nuk i kujto të se a ka marrë abdes, nuk lejot me fal abdesin, nuk lejot me fal namazin, po duhet me përsërit abdesin, dhe nëse qëndron në namaz, duke ju kujtu kjo gjë, e, namazit ti nuk është në rregull, po ashtu edhe nëse është në namaz dhe kjo hamendje i vjen siguria dhe i kujtohet po thot tash për ditë që e pas na prish abdesin. Ai namaz është i pavlefshëm, duhet të marr abdesin dhe më fillu prej fillimit. Me kaq shikues të nderuar e përmbyllim këtë emision. Ë, ju na dërgoni pyetjet siç ju rekomanduam edhe më herët, ë sigurisht gjatë emisionit shfaqet edhe në ekran e mërtimi i web site dhe web faqes në Facebook, të pyesin ty, faqja jo në platformën Facebook, aty mundeni me na shënu, në inbox, na dërgoni pyetjet, e ne me lejnë e Zotit në emisionet e radhës ju përgjigjemi për atë sa dim dhe mundemi. Nëse kam nga buar diqka gjithë një e lusë Allah në që më falë, dhe ato që i kemi thënë sakta, shpërsojmë që t'jenë të dobishme për mua dhe për juve, Allahu nda u dhe shpresoj që ta kohemi në javën në arshme dhe i atër. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Ah